Pavarësisht pasigurisë së situatës në veri të vendit, kryetari i komunës së Zubim Potokut Izmir Zeqiri sot do të dalë në punë. Aktivizimi i tij vjen pasi para 3 ditësh ka pasur një intervenim në zemër ku i është vendosur edhe një stent. Ai për Klan Kosova.tv ka thënë se ka qëndruar 3 ditë në spital, tërkaq ka bërë të ditur se tani është në gjendje të mirë shëndetësore. Zeqiri ka thënë se nuk e dinte për problemin me zemër, donse tek mjeku ka shkuar për një ftohje, por më pas ju kumtua që kishte pasur solm kardiak. Kryetari i komunës së Zubim Potokut, Izmir Zeqiri, tutje bëri të ditur se këtë hënë do të dalë në punë. Valën e dytë të masave ndaj Kosovës